Lekët s'mund të jenë në dy vende. O do jenë ke xhepat e shokëve të Ramës, o do jenë xhepat e njerëzve. Pasuritë s'mund të jenë në dy vende. O do i vjedhin shokët e Ramës, o do kthehen te qytetarët. Andaj ja themi ato. O me shokët e Ramës, o me njerëzit. O me Ramën, o me familjen tuaj. Lekët që ju kanë marrë qytetarëve, pasuritë që ju kanë vjedhur qytetarëve, o do rrinë xhepat e tyre, o do kthehen te njerëzit. Me votën për koalicionin Euroatlantik, numrin 4, do kthehen tek njerëzit. Kjo është zgjidhja që kemi me 11 maj. Kjo është zgjedhja që duhet bë. Kush voton për Ramën, voton që lekët të rrinë te xhepat e shokëve të Ramës, pasuritë vazhdojnë të vjedhin ata. Vota për ne është që ato pasuri merren e t'ju kthehen pronarëve të vërtet, cilëve ju kanë vjedhur që jeni ju. Subvencionet, se folën për në fundit ku ishim këtu. Pse s'ka subvencione? Se i vodhen. Vodhen lekët e taksave të shqiptarëve, vodhen dhe lekët e IPARD-it të europianëve. Prandaj po themi, lekët s'mund të rrinë në kohë në dy vende. O në xhepat e shokëve të Ramës, o në xhepat tuaj.